Përshëndetje, mirë se vini në emisionin Sportiv Arena, shikues të nderuar të Tribuna Channel. Jemi edhe sonte këtu si çdo natë tjetër me fillim prej orës 20:00 dhe do të diskutojmë fillimisht për vala Superligën, e cila po bëhet gjithnjë më interesante. Janë zhvilluar ndeshjet e Xhiros së 29 ku Drita dhe Prishtina vazhdojnë luftën e madhe për titullin kampion. Do të kemi analizë të thukë në studio dhe do të shohim sigurisht materialin nga ndeshjet e vala Superligës. Ju prezantoj me njerë edhe të ftuarit për sonte në anën time të djathtë, trajneri dhe analisti futbollit vendor Fahredin Duraku. Mirë se vjen, trajner. Në anën time të majtë, analisti e Genc Sermaxhaj. Genci, mirë se vjen. Mirë se gjej. Kalojmë njerë shikues të nderuar, e lusim regjin që të na shfaqë në ekran edhe rezultatet dhe klasifikimin pas javës së 29. Këto janë rezultatet: Liria Gjilani 3-2, Drenica Vllaznia 6-2, Drita Feronikeli 3-1, Prishtina Llapi 3-2, Trepça 89, Flamurtari 0-0 dhe vëllazimi Besa po ashtu 0-0 në derbin Edukazhinit të zhvilluar në Gjakov. Drita kryeson tabelën me 59 pikë, 3 më shumë se Prishtina që është e dyta me 56, pastaj në vendin e tretë vjen Liria me 47, në pozitën e 4 mbetet Llapi me 45, aqsa ka tani edhe Drenica që del në vendin e 5, në pozitën e 6 Trepça 89 me 44 pikë, një më shumë se Gjilani që është i 7 me 43, ndërsa i 8 mbetet Feronikeli me 42, në vendin e 9 dhe i pajtuar tashmë me barazhin duket Vllaznimi me 36 pikë, në të 10-in Flamurtari me 19, aqsa ka dhe Besa në pozitën e 11, ndërsa tabela përmbyllet nga Vllaznia e cila ka 14 pikë, e fundit në renditje tash e sa kohë. Rikthehemi në studio, trajner, shohim këtë tabelë, prisje që Drita të kryesoj renditjen e elitës futbollit ton pas javës së 29. Po ashtu në këtë Xhiro nuk ka befasi, do të thotë i pam dy derbi, Prishtina Llapi dhe Drita Feronikli, ku duhet të përgëzojmë, do të thotë Dritën e cila këtë ndeshje nuk la befasi, do të thotë Drita jo vetëm që ka qenë në aspektin fizik, do të thotë e përgatitur, në aspektin taktik, po dhe në aspektin mental. Peshojmë se futbolli sot po luhet 90 minuta. E pam që Drita ishte në dizavantazh, do të thotë me 1-0 dhe në pjesën e dytë krejtësisht pam një Dritë tjetër i cila shënoi 3 gola, do të thotë Drita vazhdon të luftoj me këtë rezultat. Nuk është pak e lehtë thjesht duke humbur 1-0 një ndeshje vendimtare dhe të shënosh 3 gola në pjesën e dytë. Drita vazhdon të mbajë kryesimin 3 pikë më shumë se Prishtina kur jemi edhe 4 Xhiro para fundit kampionatit. Po është e vërtet, Drita po tregon një fytyrë kampioni, është duke zhvilluar ndeshje të mira, gjithashtu edhe Prishtina që po e ndjek pas me 3 pikë më pak se ajo, po në përgjithësi këto dy ekipet që nga fillimi i kampionatit kanë tregu vërtet ndeshje të mira, ku jo rastisht gjenden të parat në kryesimin e tabelës. Tani më kemi ardhur në atë pjesë ku kemi thënë prej kohësh që ekipet tashmë janë definuar se cilat do të luftojnë për titull kampioni dhe cilat do të luftojnë për pjesën e barazhit. Tashmë vetë se i kemi edhe në letër këto ekipe, po kjo javë ka qenë mjaft e mirë, pam derbi, pam shumë gola, sigurisht ekipet kishin punuar mjaft mirë me sulmues të tyre, sepse efikasiteti i tyre ishte mjaft i shtuar, dhe unë po mendoj që tashmë ekipet në këtë pjesë nuk duhet gabojnë, duhet të jenë më syqel, duhet të jenë më të koncentruara të futin në lojë, ndoshta jo me një presion shumë të madh, pavarësisht rëndësive të lojëve, po të jenë më të qeta dhe të zhvillojnë ndeshjet ashtu siç janë përgatitur gjatë javëve. Trajner, një mendim edhe për zonën e barazhit, pasi që kjo është tani më shumë interesante. Flamurtari dhe Besa luftojnë për një pozitë, shohim pas 29 javëve kanë pikë të barabarta nga 19 dhe futen në këtë pjesën më të rëndësishme të edicionit, tashmë kam përshtypjen për to. Sidomos kur kemi parasysh që javën e ardhshme në pej luhet Besa Flamurtari. Po në qoftë se shikojmë, do të thotë në javën e ardhshme do të thotë direkt konkurrenta do të takohen Besa dhe Flamurtari, peshojmë të dy këto ekipe kanë marrë nga një pikë, do të thotë, dhe ku kanë fituar një vetbesim, një moral, do të thotë, nga këtyre ndeshjeve. Flamurtari i cili o pritë ka pas një kundërshtar shumë të fortë duke ditë kampion Trepçën 89, mirë po prapë ka dalë pa një stres, do të thotë, nuk shka që ka të hup Flamurtari, do të thotë, në këto ndeshjet e fundit dhe
meriton një kompliment e cili është darë më një pik nga Mitrovica. Përndryshe Besa gjithashtu e pa me Lajo, gjithashtu ka fituar një pik ndaj vllaznimit, ku vllaznimi këtu ndeshjet e fundit nuk po tregon atë fytyrën e saj të vërtet sikur në fillim të gjysmë sezonit të pranveror. Ka përshtypjen se ka humbur gjitha gjasat për të ikur barazhit, pasi që janë shumë në këtë moment, mendoj 6 pikë, e shohim vetëm 4 ndeshje për të luajtur deri në fund. Ashtu besoj se këtu gjithçka do të vendosë për këtë barazhi këtu ndërmjet Flamurtarit dhe Besën në këtë ndeshje e ardhshme dhe do të presim çka. Besoj se këto dy ekipet po marr parasysh ka një emër do të thotë në futbollin kosovar, mirë po prap njëri duhet të bi, do të thotë nga to mirë po nuk i dihet futbolli është 90 minuta sikur që pam në këtë ndeshje e sotme me Dritën, po marr parasysh dhe presim një epilog real nga këto ndeshjet e ardhshme, mirë po prap vllaznimi, shohim se vllaznimi në kohën e fundit nuk është ai vllaznimi vërtet, mas humbjes së Flamurtarit do të thotë ka ra ai koncentrimi, ajo disiplina, ai vetbesimi, po më duket dhe vllaznimi është duke shkuar mirë, por prap e kemi një diferencë ndërmjet vllaznimit dhe Flamurtarit, se të kishin qenë një diferencë më e vogël të pikave, mos kishte qenë vllaznimi në rrezik për të ardhur deri këtu për rramje nga liga. Genc, kam përshtypjen që sidomos pas barazimit sot ndaj Besës, vllazimi mendoj që është dorëzuar dhe kjo jep një liri më të madhe të Ferronikelit, Gjilanit e të Djetërënçit. Pse jo dhe Dranicës? Po, kjo pjesa nga vendi i 3 deri tek vendi i 8 ku gjendet edhe Ferronikeli, ekipet mes vete do të vërtiten se cila do të gjej një pozitë më të mirë në vazhdim të kampionatit në mënyrë që të jetë më e qetë. Derisa vllaznimi veç se është pajtuar ndoshta me pjesën e barazhit, ku lufta më e madhe do të bëhet mes Flamurtarit dhe Besës, që do të jetë tash në gjiron pasuese, ku cila ekip do të fitojë, atë do të ketë gjasa më të mëdha që të mbetet do të thotë në barazh, nga se të dyja këto ekipe do të përballen me ekipet e njëjta deri në fund të kampionatit. Kështu që kjo përballje do të jetë ndoshta vendimtare për këto dy ekipe. Trajner, njësh për analizat taktike kryesisht, si e vlerëson futbollin përgjithësi që luhet në vendin tonë, në këtë edicion pse jo që nga fillimi. Ka vazhdimisht konstatime se është ngritur cilësia, disa thonë jo, disa po, si e sheh ti? Por në qoftë se shikojmë kështu të ligën tonë kosovare, do të thotë nuk do të shkojmë në ato ligat, do të thotë jashtë evropiane, do të thotë duhet të koncentrohem në këto shtete të rajonit, do të thotë duke marrë parasysh Maqedoninë, duke marrë parasysh Kroacinë, Serbinë, Malin e Zi, do të thosh ngecim shumë mrapa. Në qoftë se shikojmë këto ndeshjet në aspektin profesional. Çfarë skuadrave tona? Po shikoni mas pari. E di që infrastruktura na mungon, mirë po. Po nuk mund të ankohem në infrastrukturë sot si vjet është infrastruktura saj për këtë fushës, është çdo fushë është në rregull. Mirë po, shohim në aspektin taktik, do të thotë në dy drejtime futbolli nuk është ashtu, domethënë nuk kemi një lojë atletike në fazën e mbrojtjes të mbrohemi me 9, të sulmojmë me 4, me 5. Do të thotë ajo loja dinamike, do të thotë kundërsulmet, gjysmë kundërsulme, do të thotë në aspekt vrapimi, do të thotë nuk është, domethënë një sen më i rëndësishëm në futbollin modern është vrapimi pa top. Ne këtu ku është topi jemi dy lojtarë në lëvizje, sa i përket lojtarëve tjerë jemi statik. Do të thotë në këtë aspekt duhet të jemi të vrapimi, angazhimi edhe loja, të gjitha këto 3 elemente duhet të jetë. Domethënë loja pa top është mungesa jonë në futbollin kosovar. Është punë, mendon që është lënë anash nga trajnerët apo? Po këtu nuk mund të them nga anash, mirë, po këtu futbolli gjithmonë po ecë përpara, domethënë futbolli është një shkencë ku mund të them se shkenca bjen gjëra shumë pozitive futbollit. Ne duhet të hecim me kohë, duhet të shikojmë çdo ditë kemi ka 5, ka 6 ndeshje në lojë, të shohim se si mund të vim gradualisht deri ai nivel, mos thomi futbollit evropian, po i rajonit. Për shohim lojtarët e rajonit vlejnë ka vetë 15 milion, një lojtar jonë i cili del shkon deri në Shqipëri apo në Maqedoni 200.000 euro. Duhet të analizohet, duhet formohet një staf teknik duke fillu për repstacionit, stafit të repstacionit dhe të shohim çka mund të fusim resira të reja nga futbolli modern, që të luajmë futboll sa më të shpejt në dy drejtime, një lojë kolektive, koncentrimi të jetë 90 minuta, kemi oscilime, kemi gabime, reportet dhe mendoj se në vitin e ardhshëm mendoj se do të bëjmë shumë gjëra që të analizojmë dhe të fusim shumë gjëra që futbolli jonë të jetë më së paku në nivel të rajonit.
Genc, një vlerësim kështu në përgjithësi për nivelin e ndeshjeve që ke parë këtë edicion, dallojnë diçka nga kampionati i kaluar? Flasim për kualitetin, jo për që është kampionati interesant, pasi që dihet që është më interesant se ai viti i kaluar. Unë e kam potencu që nga fillimi se me pranimin ton në FIFA dhe UEFA është shtuar dëshira më e madhe tek futbollistët, tek kryesitë e klubeve, tek trajnerët, janë mobilizuar më mirë, organizimi është më i mirë se sa në të kaluarën. Por tek niveli i futbollit unë do të them se nuk kemi ngritje. Nuk kemi ngritje, kemi dëshirë më të madhe për fitore, por nuk kemi ngritje. Tha dhe trajneri se kemi shumë gabime, ku fillimisht nga ato më elementare tek pranimi dhe pasimi i topit, që është ABC-ja e futbollit. Tek ne, futbollistët tanë gabojnë shumë, ndoshta në pasimin e 4 apo 5, atëre e humbasin topin. Kryesisht më shumë futbollistët e mbrojtjes kanë kontakte me topin se sa ata futbollistët e mesfushës, që normalisht në futbollin modern futbollistët e mesfushës janë ata që ndoshta luajnë më shumë me top, bëjnë ato pasimet e fundit apo në vertikale që janë më të rrezikshme për të ardhur deri te rasti i shënimit. Tek ne nuk i kemi ato, po tek 2-3 ekipe po vrehet që ka ardhur edhe ndryshimi, sidomos me disa trajnerë që kanë ardhur nga Shqipëria që e kemi potencu thjesht çdo herë këtu, po vrehet një ndryshim, jo aq sa duhet të jetë, por ndoshta në sezonën e ardhshme do të punojnë më shumë, do të koncentrohen më shumë dhe ti eliminojnë ato gabimet. Sigurisht, do t'i eliminojnë ato gabimet elementare dhe më shumë të fokusohen në vrapime, në goditjen por ndrimet e anës së topit, kështu që të jetë një futboll, një nivel më i lartë se sa që po ja shohim deri më tani. Atëherë shikues të nderuar, kalojmë me materialet, shkojmë fillimisht në Prizren, në përparimdhaqje për të parë se si Liria mposhti Gjilanin 3-2 në një ndeshje interesante ku shënuan 5 gola dhe në fund u gëzuan djemt e Bledi Shkëmbit. Liria ka triumfuar 3-2 ndaj Gjilanit në përparimdhaqje të Prizrenit në kuadër të gjirës së 29 të vala Superligës. Ende pa mbushur 20 sekonda loj, vendësit rrezikuan me Artur Maganin. Pas 8 minutash, Elton Basriu i dha avantazhin para dhezinjeve. Në minutën e 26, mysafirët fituan penalti të cilën në gol nuk arriti ta konkretizoj sulmuesi Ferizajës Betem Haxhi Musa. Sidoqoftë, bashkëletarin e tij e përmisoi kapiteni Ylber Kastrati që barazoi shifrat. 3 minuta para fundit të pjesës së parë, përballëkueshët provoi edhe Armen Thaçi goditja e të cilit çolloi traversën. Kur u mendua që me rezultat të barabartë skuadra do të shkojë në dhomat e zhveshjes, Magani shënoi për 2-1. Në fillim të pjesës së dytë u pan disa skena interesante ku gjyqtari kryesor i ndeshjes Besfort Kasumi nuk lejoi hyrjen në lojë të Elvis Kajes me maskë në kokë. Kaja u detyrua të rrezikoj dhe të luaj pa maskë, madje gjatë disa dueleve pati probleme me lëndime. Sa i përket ndeshjes, edhe pjesa e dytë ishte atraktive ku të dyja ekipet shënuan nga një gol. Liria e gjeti golin e tretë në minutën e 65 përmes Artur Maganit, për të cilin ishte goli i dytë në këtë ndeshje dhe i 13 në këtë kampionat. Gjilani arriti të ngushtoj e përsi në 3-2 me Haxhi Musën në minutën e 74. Në 10 minutat e fundit, Liria luajti me 10 lojtar pasi u përjashtua Domgjoni pas 2 kartonëve të verdh. Këto u mundua ta shfrytëzoj Gjilani, por nuk i arriti qëllimit dhe u desh të pajtohej me humbje. Nuk jam i kënaqur me ekipin komplet në fazë mbrojtëse. Pësuam 2 gola që duhet të evitoni dhe këtë mendoj që kanë përgjegjësi më shumë lojtarët që kanë eksperiencë në ekip, por pavarësisht kësaj e rëndësishme ishte fitoria, luanim kundër një kundërshtarit fort, kundërshtar direkt. Bënëm shumë gabime në mesfushë dhe në fazën defensive që na kushtuan në momentet caktuar për të marrë gollat. Në momentet caktuar kemi luajtur edhe që çrregulluar në repartin defensiv, jo vetëm si mbrojtje, por si ekip në repartin defensiv që në moment që na ndëshkoi. Në javën e 30, Liria e pret Trepshin 89, kurse Gjilani e luan derbin e madh ndaj Dritës. Trajner, shohim një fitore Liris në Prizren, një ndeshje
Shumë interesante deri në fund, 3-2, besoj që shikuesit që shkuan në stadium nuk i ranë pishman. Ashtu të peshojmë që Liria do të thotë sa i përket ngarkesës psikologjike nuk ka probleme, do të thotë në qoftë se shikojmë këtu në tabelë është e treta, do të thotë diferenca ndërmjet dytit 9 dhe diferenca këtu do të thotë ndërmjet llapit është 2 pika, do të thotë nuk çka do të thotë Liria po çfaqet në shtëpi si një ekip shumë e mirë, do të thotë shumë e rrezikshme, do të thotë me një lojë më ofanzive ku nuk është duke luajtur kështu si mysafir. Për atë arsye po them se Liria këto ndeshjet e fundit s'ka çka të humbë, do të thotë nuk është as për pjesën e epërme, as për pjesën e poshtme dhe besoj ta siguroj pozitën e tretë, do të ishte ashtu e pam që Liria udhëheqi barazimi dhe e pam një lojtar i cili Magani, i cili vërtet i ka fytyrat të sulmusit që ku me 2 golat besoj se Liria është duke luajtur një lojë të bukur ku i ka hije Liris, do të thotë Prizrenasve ku gjithmonë Liria ka luajtur dhe pres matutje që Liria të bëj befasi, do të thotë të konkurrojë në vitin e ardhshëm për krejun e tabelës, këtë varet nga situata financiare, mirë po prapë Liria e meriton të jetë në pjesën e epërme. Genc, interesant Liria kur e kishte presionin e fitores që t'ju afroj edhe më shumë, t'i afroj vendit e parë, nuk arriti, ndërsa tani pa presion shënon një fitore 3-2, një lojë e bukur. Po, ashtu është, kur është dasht me fitu Liria, ajo ka gabu me Besën dhe me vllaznimin e Gjakovës. Vllaznin e Pozhranit, pak më herët me vllaznimin e Po, do thotë këto ndeshjen si vendasi zhvillohet. Pikërisht me këto skuadrat pra të pjesës poshtë me tabelës. Po sigurisht në ato ndeshje ka hyrë, tu mendu që është përfundu loja para kohe, kështu që ka gabu. Sikur t'i fiton të ato ndeshje, sigurisht do t'ishte së bashku me Prishtinën dhe Dritën. Por edhe në këtë ndeshje, Liria ndoshta hyri pa ndonjë presion, e që Gjilani luajti mirë dhe shpesh herë edhe rrezikoi. Nuk ishte ndoshta në ndeshje e lehtë siç është pritur, pati shumë gola, pati shumë goditje në port, madje edhe disa shtylla janë qelluar nga 2 ekipet. Gjilani këto 2 ndeshjet e fundit ka zhvilluar mirë edhe si vendas ndaj Feroniklit që Trepçës dhe Feroniklit që fitoi. Qëndrojmë vetëm edhe pak te Liria. Do të diskutojmë pas për Gjilanin. Trajner, pati fuqi kjo Lirit luftoi mendon për vendin e dytë, ishte shumë afër, por gaboi me skuadrat e fundit renditjes. Shikoni nga fillimi është nditur se Liria për shembull si është organizuar, do të thotë çfarë qëllime ka pas, do të thotë ne edhe në shumë treneri i cili ka thonë që ne hala nuk jemi për atë nivelin, do të thotë të bëjmë konkurrencë Dritës apo Prishtinës, do të thotë kjo është një rast i mirë që Liria si vjet të fitojë një provojë, do të thotë në aspektin psikologjik të jetë afër vendit të parë dhe dytë dhe besoj se në vitin e ardhshëm do t'i përmirësoj këto gabimet, sikur që tham kish oscilime, do të thotë të rezultateve, një lojë, 2 fitore, 3 humbje, 4 barazim, do të thotë Liria për të ardhur deri në pjesën e epërme duhet të ketë rezultate pozitive në kontinuitet, mirë po prapë te Liria këto nuk ndodhi. Mirë po Liria besoj se në vitin e ardhshëm shumë shpejt do të korrigjoj dhe s'di sa në aspektin financiar, sa buxheti tyre sa do të jetë, a do të jetë konkurrent pretendent të bëjnë konkurrencë Prishtinës, Trepçës apo Dritës apo Llapit, këtë mbarën nga buxheti financiar. Mirë po prapë Liria me këto lojrat deri në fund besoj se e ka merituar të jetë në vendin e 3 apo 4. Atëherë, regjia do të na shfaqë në ekran atë momentin interesant ku gjyqtari kryesor i sfidës, Besfort Kosumi, nuk lë që futbollisti i Liris Kaja të futet në fushë me maskën të cilën e ka në fytyrë për shkak të një dëmtimi. Liria ka reaguar pas përfundimit sfidës me një njoftim për shtyp ku e citon një deklaratë të Kajës i cili thotë është maskë profesionale dhe në gjitha fushat e futbollit profesional në botë lejohet, vetëm në Kosovë jo. Që mund të themi për këtë moment, Genc? Është një rast interesant, nuk ka ndodhur kalume, po pas ndeshjes edhe gjyqtari kishte dhënë një deklaratë ku kishte thënë se kjo maskë nuk ishte adekuate për këtë futbollist apo për këtë ndeshje sepse ishte materiali i fortë që ka mundur të dëmtojë edhe futbollistin edhe futbollistët e tjerë. Po nëse ai futbollist ka qenë i lënduar dhe është dashur patjetër me lut me maskë, atëherë nuk është dashur me u fut në lojë pa maskë. Kështu që nuk e di, ose ka qenë i lënduar ky futbollist ose ka dashur me ka pas një dëmtim. Sigurisht ka pas një dëmtim, më herët e ka thyer hundën
në 3 vende dhe për këtë arsye është paraqitur në fushë me mas. Genc, ishe duke thënë diçka për Gjilanin, ka ndryshuar ftyrë beson në 3 sfidat e fundit? Para se dalte Gjilani mos në bes borxhe dhe liris shumë shkurt, në qoftë se liria mbetet me këtë staf të trajnerëve dhe në qoftë se me 3 përforcime tjera që janë të nivelit më të lartë se sa futbollistët që shohim ne në futbollin tonë, atëherë do të jetë kandidat shumë i rrezikshëm në sezonin e ardhshëm. Në qoftë se mbetet ky trajner, këta futbollistë. Ka thënë fjalë pozitive për lirin që në fillim kampionatit dhe shohim është në vendin e tretë. Po mendoj që thjeshtia e kampionatit është liria e Prizrenit me ndeshjet bukurat mrekullueshme që ka tregu në këtë kampionat. Derisa Gjilani është rreziku pak në këto ndeshjet e fundit, po ka luajt mirë, ka marrë disa rezultate pozitive. Tash në derbin me Dritën, nëse e humbet ndeshjen, atëherë do të rrezikohet, por nuk kanë mbetur edhe shumë ndeshje deri në fund, kështu që Gjilani ndoshta do të jetë deri diku në një pozitë mirë. Kemi parë disa probleme të Gjilani këtë kohën e fundit, apo për mos thënë që nga fillimi i sezonës, me shkarkimin e trajnerit, me problemet me tifoz, kështu që shpresojmë që Gjilani... Beson që ka ndryshuar diçka te Gjilani? Ka ndryshuar, tash në stafin teknik është Alban Hyseni, një trajner i ri që mori rezultate pozitive, është duke punu mirë, ka mbështetjen e kryesisë, tifozëve edhe të futbollistëve, kështu që kemi parë edhe në këto 3 takimet që vërtet gjithë futbollistët edhe kryesia e klubit po e dëshirojnë aty. Këtë ndryshim, si vlerëson këtë ndryshim te Gjilani trajner, ardhja e trajnerit të ri, mbështetet nga tifozët, është kthyer ai motivi përsëri edhe te skriterat. Po ashtu të mirë, po nuk është e parapa me çdo ndryshim i trajnerave, çdo trajner ka filozofinë e vet, do të thotë në këto raste emergjente, do të thotë prej seminareve të ndryshme apo krejt trajnerin varet që të vjen që mos të bëj shumë eksperimente, do të thotë të gjëjat pikën. Ka qenë në fakt ndim trajner i Morinës për një kohë gjatë dhe një ambientin nuk ka bërë mirë, po prapë se prapë Gjilanit mendoj se i ka vënë një moral, do të thotë ata lojtarë të njëjtë kanë humbur një moral, do të thotë ku edhe publiku ja ka kthyer shpinën, do të thotë për atë arsye trajneri e njeh Gjilanin, ka qenë lojtar, ish lojtar, do të thotë dhe ka fut një vetbesim, një moral dhe Gjilani nuk është duke luajtur keq, do të thotë mirë, po që në ndeshjen e sotme kjo humbje të shohim në ndeshjen tjetër se si do të vazhdoj, mirë po prapë se prapë Gjilani ka një ekip fantastike, mund të them, me përforcime, me emra, me një bagazh të lojtarëve, do të thotë mirë po pse ka ardhur deri këtu, ato vetë e dinë, mirë po besoj se për një kohë shkurt do të korrigjojnë dhe mos të vinë deri këto gabimet në sezonin e ardhshëm. Në fakt Genc ka përshtypjen që 2 gabimet e fundit vllazimit, një pasqyrshme me flamurtarin fillimisht javën e kaluar këtu në kryeqytet dhe më pas edhe me Besën, kanë favorizuar Gjilanin pasi që mund të ishte më afër vllazimit dhe nuk mund të kishte punët të themi kaq mirë, duke ditur edhe orarin shumë të vështirë që e pret. Në sfidat e ardhshme luan me Dritën, Prishtinën, e pret Drenicën, rivalin që e kishte deri vonë për barazh dhe shkon vllazimit fund. Po pra, Gjilani është rrezikuar. Fatmirësisht e 2 ndeshjet e kalume, njërën e barazoi dhe fitoi. Sikur edhe ato të kishte rezultate negative, atëherë do të ishte ndoshta ndër më të rrezikuarat, por nëse shohim renditjen tabelare, atëherë Feronikli është në Gjilani me 1 pikë më pak, kështu që nëse shohim ashtu, atëherë po jetë që Feronikli është më rrezikuar se sa Gjilani në letër, ndërsa përballja që ka Gjilani në këto ndeshjet në vazhdim, atëherë do ta ketë shumë vështirë. Por unë besoj që do të mobilizohen ata edhe nuk do të lejojnë që Gjilani të jetë rrezikuar. Por duhet shohim edhe ndeshjet e vllaznimit në këto ndeshjet e mbetura se si do të paraqitet. Sot do të fitoj pikë në këto ndeshje dhe nuk besoj që Gjilani do të jetë ndoshta shumë e rrezikuar për pjesën e Këto 2 gabime të vllazimit e kanë çliruar Gjilanin, nuk besoj që rrezikon tashmë. 43 pikë. Shkojmë me shikues të nderuar edhe me sfidën tjetër të zhvilluar po ashtu dje, ku Drenica me një goleadë mposhti vllaznin 6-2 në Skënderaj. Rrebesh golash në Skënderaj me Drenicën që deklasoi 6-2 vllaznin. Serinë e golave e hapi Denis Peposhi. Në pjesën e dytë rjetat të tundën hiq më pak e as më shumë se 7 herë. Fillimisht e bërësia u dyfishua nga Hysem Tahiri. Avantazhin e 3 fesht vendësve i dha Duka Gjengashi. Pokerin për skuadrën e tij e kompletoi sulmuesi Peposhi.
Ditën bajat në Skënderaj, po zhëranasve i a bëri Osman Mëziu. Radha për të shënuar u erdhe edhe mysafirve përmes Ardian Tërziut. Si të qoftë përsëri Kuqezin krijuan avantazh të 5 fisht me autor Genc Hamitin. Për rezultatin final Drenica 6, Vllaznia 2 u përkujdes Almedin Murati. Nuk kemi arë në maksimum të loja jonë, po ka momente që funksionon ekipi shumë mirë. Po për ta kompletu ekipin natyrisht që na duhet akoma kohë. Në mesjavë Drenicën e pret punë jo e lehtë pasi takohet me Llapi në Podujev, kurse Vllaznia në shtëpelua ndaj vllaznimit në njërën prej rasteve të fundit në luftën për mbjetesë. Një fitore madhe për Drenicën trajner që nga rreziku për të mbetur në barazh është vetëm tani në pozitën e 5, një pozitë shumë komode. Po në qoftë se shikojmë këto parandeshje, do të thotë Drenica Vllaznia, kur kush nuk ka prit këtë rezultat 6-2. Kam prit që do të jetë një ndeshje shumë interesante, do të thotë mirë, po peshojmë që Vllaznia ka filluar të dorëzohet nga kjo ndeshje, e pam pjesa e parë 1-0, pjesa e dytë do të thotë totalisht Vllaznia u dorëzu, nuk është mirë kjo, do të thotë po tregohet që liga jon faktikisht nuk guxojmë të dorëzohemi deri te ndeshja e fundit, do të thotë është një rezultat i lartë 6-2 ku Vllaznia pa marr parasysh të jetë një are fort për klubet tjera, domethënë a ka ra, as ka ra, peshojmë 14 pikë, peshojmë Vllaznimi, Drenica me këtë fitore, faktikisht 45, vendin e 5, mirë po nuk guxojnë të ndodhin këto zene, domethënë që kjo është që po them që të jemi në kontinuitet, do të thotë deri në ndeshjen e fundit të luftojmë për atë triko, për atë klub, do të thotë mos të dorëzohem. Një rezultat i lartë që kur kush nuk ka prit që Drenica do të fitojë 6-2. Genc 6-2, një fitore shumë e thellë, kam përshtypjen Drenica është fitore më e thellë e Drenicës këtë sezon. Po është fitore më e thellë edhe ne nuk e kemi pritur ndoshta një rezultat kaq të thellë, por nëse Drenica në fillim këtë kësaj pranvere gabojnë në disa ndeshje dhe sikur t'i fitonte ato lojë do të ishte ndoshta shumë e qetë në vazhdim të kampionatit. Por Vllaznia ishte pa motiv në këtë ndeshje, nuk ishte ambicie. Ajo që nga fillimi kemi ditur që do të jetë e fundit, por ajo respektoi ligën tonë, vazhdoi me ndeshje. Trajneri Agron Selmani përpiqej të motivonte futbollistët sadopak me disa deklarata, me gjëra tjera që të mos binin totalisht, por ndeshja pam që ishte dominuese ndaj Vllaznisë. Drenica me shumë lehtësi vinte deri tek rastet e shënimit, tek golat, kështu që nuk kishte ndonjë përballje vështirë e Drenicës. Tani Drenica do të jetë shumë e qetë në këto ndeshjet e pasuese që do t'i zhvillojnë dhe nuk do të jetë ndoshta e rrezikuar për ndonjë pjesë të barazhit apo ndonjë rënje nga liga. Si shpjegohet kjo trajner, pjesa e parë 1-0 dhe në pjesën e dytë pëson 5 gola dhe humb 6-2. Po në qoftë se e shikojmë në aspektin profesional, do të thotë ekipa, si po thojmë, futbolli po luhet 90 minuta, do të thotë pjesa e parë 1-0, do të thotë kunja mund t'i lojnë fund, do të thotë koncentrimi dhe disiplina filloi veç të bën gabimet të shumta në pjesën e dytë, do të thotë qëndrueshmëria nuk ka qenë në nivel të lartë, kondicioni nuk ka qenë në nivel të lartë, se qofse janë këto dy elemente kryesore në futboll, atëherë nuk do të ketë kësi oscilime, nuk do të ketë gabime të reparteve, sikur që pam, kur repartet ishin të stërgjatura ndërmjet veti, nuk ishin kompakte dhe vishin gabimet prej gabimit dhe ashtu që ndodhi që 5 gola i morën në pjesën e dytë. Mirë po, mendoj se edhe motivi, sikur që them, nuk është ashtu siç duhet te lojtar, do të thotë e kanë pa veten që nuk ka gjasa, mirë po prap futbolli duhet të luhet deri në xhiron e fundit dhe mos të shihet, mos të dallohen faktikisht deri tash. Mirë po, në anën tjetër peshojmë edhe në për liga tjera, i kemi edhe në Bundesliga ku ekipa ka ra, mirë po faktikisht është are e fortë për klube tjera, do të thotë për pjesën e epërme. Për atë arsye ne duhet të luftojmë deri në xhiron e fundit. Mirë po prap sa do të jenë të motivuar në aspektin psikologjik, në aspektin financiar, sa do të jetë vllaznimi deri në xhiron e fundit, ato nuk e di, mirë po peshojmë që veç ka filluar të bën dallimet në lojë dhe veç kanë filluar të mirën shumë gola. Do të thotë këtu është në aspektin tekniko-taktik nuk po funksion gjithçka te Vllaznia. Genc, Drenica në fakt rikthehet aty ku ishte edhe pas përfundimit stinorit vjeshtor, pasi që mbylli atë në vendin e 6. Po, Drenica është aty,
por Drenica ka futbollist me përvojë në radhët e saj, ka Taulanda Jakun, ka Dugaxhin Gashin, gjithashtu edhe disa futbollistë të rinj që janë adaptuar mjaft mirë me këta futbollist me përvojë. Gjithashtu kanë marrë edhe një trajner që punon mirë taktikisht, ka punuar edhe në Gjilan dhe në Dritë, por Drenica ishte poshtë momentin kur e mori ai trajneri dhe kështu që nuk patën mundësi që të komponohen aq sa duhet në mënyrë që të jenë ndoshta edhe më lart sa që është pritur. Por Drenica thash që ka gabuar në fillim të këtij sezoni dhe ka mbetur pak poshtë. Aq sa edhe rrezikoi pak, po këto 2-3 ndeshjet e fundit morën rezultatet pozitive dhe ikën pjesës së rrezikshme, ku tash veç kanë mbetur në atë pjesë ku ishte Drenica më parë, Feronikli, Gjilani dhe Trepsha 89. Faktikisht të shohim trajner, tabela është aq përafërta janë skuadrat me njëra tjetrën, Drenica me 2-3 fitore nga pozita e 8, shumë afër me vllaznimin del në vendin e 5 dhe afër pozitës së tretë 2 pikë. Ashtu të peshojmë që Drenica këto ndeshjet e fundit i fitoj, peshojmë Feronikli, do të thotë mas ardhjes së trajnerit, peshojmë asnjë fitore, do të thotë shikoni ka qenë pretendent vendin e 3-4, shikoni tash ku ka ardhur në vendin e 8 me 42 pikë, do të thotë ka shumë ndryshime. Trepsha 44 pikë, do të thotë ka qenë pretendent. Mirë, po me këto ndeshjet e fundit faktikisht peshojmë që këto pej vendit e tretë e deri te Feronikli hala ka me pas ndryshimet në tabelë, do të thotë një fitore që ka do të thotë dallim. Peshojmë Liria për shembull 2 pikë Llapit, peshojmë Drenica për shembull Trepçës vetëm 1 pikë, Gjilani gjithashtu 43 i ka, Feronikli ka 42, do të thotë një fitore ndërmjet veti apo një humbje faktikisht veç pindrojnë vende, do të thotë shumë interesant, nuk ka dallim diferencë të pikave pej vendit të tretë e deri te Feronikli, do të thotë nuk mund të them që ka që shumë do të jetë interesant, për shembull vetëm një shkputja e vendit parë i dytë dhe kemi shkputjen pej flamurtarit e deri te Vllaznia. Regjia do të më njoftoj posa të kemi gati sfidën kronikën pra që vjen nga Gjilani për sfidën e Drita Feronike, levituar nga Gjilana si 3-1, në Gjilan ka qenë e kolegu Agaramagjiku dhe besoj është çështje minutash kur kemi materialin gati. Genc, kisha dashur të qëndrojmë edhe pak këtu. Në fakt tabela skuadrat janë shumë të përafërta me pikë me njëra tjetrën, mirë po çarkullojnë zëra që Superliga mund të bëhet edhe me 10 skuadra. Mendon që ajo do ta bënte edhe më interesante elitën? Mendoj që do ta bënte më interesante sepse do të kishim më shumë derbi në Giro. Unë mendoj që mundësia e kalkulimit do të ishte shumë më e vogël. Pasi që shohim tani 5 Giro parafundit, që nga pozita 3 deri në të 8-ën janë 5 skuadra që e kanë siguruar mbijetesën dhe nuk luftojnë për titull. Dhe me 10 skuadra, besoj në Superligë do të ishte më ndryshe. Sigurisht do të ishte më ndryshe. Afërsinë e pikëve e kemi parë prej fillimit të kësaj sezone. Do thotë vendi i parë me vendin e fundit nuk kanë qenë shumë diferencë madhe e pikëve. Por nëse Superliga do të bëhej me 10 ekipe, atëherë do të ishte më interesant. Edhe më interesant se sa kjo sezon, nga se do të kishte më pak mundësi për ekipet që do të bënin ndoshta ndonjë kalkulim apo ndoshta do të ketë më pak zëra se ekipet do të merreshin vesh secila po ja lëshon ndeshje njëra tjetrës, nga se ne jemi mësu këtu në Kosovë me pak këto gjëra, por nuk besoj se në të ardhmen do të lejohen këto gjëra. Ne e pam javën e kaluar që përflet ajo ndeshje dhe ishte ndoshta gjatë gjithë javës e përfolur, por është dashur në uhesht për të mirën e futbollit tonë dhe për të ardhmen e futbollistëve të rinj, gjë që mos mësohen me këto gjëra, sepse nuk i bëjnë mirë futbollit. Ndërsa liga me 10 ekipe do të ishte më e mirë edhe për pjesën e epërme të tabelës, edhe për pjesën e poshtme, dhe për ekipet që mbesin në mesin e tabelës, sepse afërsitë e pikëve i japin mundësi që të luftojnë për pjesën e epërme të tabelës dhe ndonjë dështim eventual atëherë do të rrezikonte për rënje nga liga. Kështu që të gjitha ekipet me futbollistë do të jepnin maksimumin e mundshëm që çdo ndeshje të luajnë 100%. Do të shenim derbi edhe në secilin Giro, pasi që skuadrat do të luajnë nga 4 herë kundër njëra tjetrës dhe ndeshje më të forta do të na presin. Ky sistem është në kampionatin shqiptar. Do thotë ekipet që luajnë 4 herë mes vete. Dhe është e mirë dhe
edhe tek ne nëse do të bëhej ai sistem. Në ligat ku është niveli më i ulët i futbollit, është më mirë që të ketë më pak ekipe në superiore, do thotë në Superligën e Kosovës. Gjithashtu edhe liga e parë dhe e dytë ketë më pak, në mënyrë që të jetë më interesante, sepse thash që nuk do të jepte mundësi që të bëjnë kalkulime të mundshme. Si e sheh këtë mundësi, trajner, mendon që do të ishte në të mirë të futbollit kosovar që elitën ta kishim me 10 skuadra? Po ashtu unë mendoj se do të jetë shumë ma pozitive, do të thotë duke marrë parasysh situatën tonë, shtetit tonë ekonomik, do të thotë ne me 12 ekipe kemi shumë probleme financiare, do të thotë klubet tona nuk kanë një buxhet të sigurisë, do të thotë 10 klubet do të ishte shumë ma mirë, do të thotë siç kur që them do të ballafaqohen 4 herë ndërmjet veti dhe do të ketë shumë derbi dhe do të jenë klubet të cilat do të shfaqen shumë, do të thotë edhe do të jetë shumë më interesante qoftë në pjesën e epërme, qoftë në pjesën e poshtme. Mendoj se është një ide shumë pozitive që vitin e ardhshëm që apo në të ardhmen që të klubi futbolli jonë të jetë nga 10 klube. 10 skuadra. 10 skuadra. Regjia nuk më ka njoftuar ende, është çështje minutash për 2 minuta. Për 1 minutë më tregon Agani që do të kemi gati kroniken, është duke u eksportuar nga sektori i montazhit. Flasim pak para se në shfaqet e kronika Genc, ishe sot në stadium apo në televizion ndeshjen? Jo, ndeshjen e pash përmes ekranit televiziv, nga se pata mundësi që të shoh 2-3 herë, ndoshta edhe golat edhe rastet diskutabile që u shfaqen në ndeshje. Por themi se drita po tregon një karakter shumë të fortë, shumë të madh, ndoshta karakter fitues, karakter kampioni. Për dallim me Prishtinën, mendoj se drita ka një përparësi, sepse futbollistët e saj janë teknikisht më të mirë se sa ata të Prishtinës. Jo të gjithë, disa, kuptohet, por Prishtina... Besoj që kjo vrejet edhe në lojë. Vrejet edhe në lojë, derisa Prishtina ka futbollist me fizikus më të madh, dhe më të fuqishëm me përvojë, po mendoj që drita po luan mirë, po angazhohen shumë futbollistët e mesit të fushës, gjithmonë në ndeshje po hynë në një mbrojtje të lartë, ku ekipet po i marrin në 16 metrëshin e saj, po i fusin aty, po bëjnë ato pasimet e dyfishta, po i krejojnë mundësit 1-1, 2-2, në mënyrë që të vinë deri tek ato pasimet në thellësi dhe pasimet e fundit, gjë që po i shfrytëzojnë mjaft mirë sulmuesit e saj, Kastriot Regja, i cili në çdo ndeshje po rrezikon, po shënon, pavarësisht se sot nuk shënoi, ai bëri disa goditje të rrezikshme në drejtim të portës kundërshtare, derisa Feronikli u mbrojt shumë mirë, ishte vendosur taktikisht mirë në mbrojtje dhe përpiqej që përmes kundërsulmeve të bënte diçka më shumë. Golin e arriti përmes kundërsulmit, por që ishte pa motiv, edhe Feronikli ndoshta pa motiv, pa ndonjë ambicje, kishte ardhur për të zhvilluar një ndeshje të mirë, edhe pse jo t'ia shkaktonte dritës ndoshta një humbjen e parë pas 24 ndeshjeve pa shijuar atë. Regjia më njofton që materialin më në fund e kemi gati dhe do ta shohim tani. Drita ka fituar me përmbysje ndaj Feronikelit 3-1, duke marrë një 3 pikësh me aromë titulli në kryendeshjen e xhiros së 29 të vala Superligës. Takimi i zhvilluar në stadiumin e qytetit të Gjilanit ishte i kontrolluar nga vendasit, të cilët kishin edhe mbështetjen e pandalshme nga tifozëria e tyre, intelektualët. Qysh në minutën e tretë, Drita rrezikoi nëpërmjet Kastriot Regjës me kokë, por në vend ishte Fato Maloku. Gjilana të treguan të rrezikshëm edhe Mahajin e Zirajn, i cili goditi foreshëm, por që mrekullinë e bë Maloku. Ku nuk shënon pëson, këj ndodhi bardhë kaltërve. Pas një kundërsulmi, Feronikeli me mendurim Hotin arriti t'i zhbllokoj shifra në minutën e 29. Këj në fund të pjesës së parë, provoi Regja me një volley goditje, por pa rezultat. Pjesa e dytë ishte gjithë e dominuar nga Drita, me çrast edhe shënuan 3 herë. 5 minuta nga fillimi i kësaj periudhe, Bujar Shabani afër zonës gjua mbi port. Në të 55 minutë, vendasit kërkuan penalti në këtë rast, por i të njëjti mendim nuk ishte gjyqtari kryesor Tefik Maloku.
Pas një iniciative të besuarit e Bekim Isufit, arretën t'i barazojnë shifra me anë të Bujar Shabanit, e cilo gjenë më së miri në zonë. Pas barazimit, Drita mori zemër edhe më shumë në kërkim të golit e përsis. Shtylla ja mohoi golin e avantazhit të Regjës, e nga topi kthyer nuk shënoi as Endrit Krasniqi. Në minutën e 88, gjyqësari Maloku akordoi penallti për vendasit me pretekst se një lojtar i Niklit luajti me dorë në zonë. I sakt nga pika bardh u tregua Fidan Gërbeshi për t'i kaluar të tjerë në avantazh prej 2-1. Në minuta shtes, Drita ma anë të një kundërsulmi e ngritje përsi në 3-1 me zëvendësuesin Lotrim Kreziun, i cili shfrytëzoi daljen e gabuar të portierit Maloku. Kështu përfundimisht, Drita Feronikeli 3-1. Me këtë fitore, Drita ruan e përsin prej 3 pikësh me Prishtinën, pasi që posedon 59 pikë në vendin e parë, kurse Feronikeli është në të 8-in me 42 sash. Në ndeshje e vështirë dhe fati ka do që ne këtë vetë takomi ndoshta 3 herë me Feronikeli, një kundërshtar jashtëzakonisht i vështirë. Një kundërshtar i cili ka kvalitet dhe pozita reale, e cila është në tabelë nuk tregon, domethënë duhet të jetë manal, dhe këta kemi ditë se do të hasim në vështirësi dhe gjatë që u tregua edhe gjatë ndeshjes. Po në fund po themi jemi të kënaqur, pavarësisht se edhe pjesa e parë ka prodhuar lojë raste, po edhe pjesa e dytë. Pas barazimit në 1-1 disi krijuam edhe më shumë dëshirë, domethënë nuk u zbrapsëm dhe arritëm golin e dytë, pastaj te goli i tretë. Po themi është vendosur gjithçka. E dinim që është situatë e vështirë, se është fundi i kampionatit. Edhe çfarë them me pastërti, sinqeritet siç e ndjej. Erdhëm këtu me lutë me marr pikët tona, jo me lutë për njëri tjetër. Siç do luajmë edhe me Prishtinën, siç do luajmë edhe me të tjerët. Bëm një pjesë parë shkëlqyeshme, vendosur shumë mirë. Edhe pastaj në pjesën e dytë loja u lexua arbitri. Unë kam pas bindjen që këtu nuk janë dukurit negative të Shqipërisë. Në Shqipëri kanë neshje që majnë Real Madridin, Barcelona, gjyqtarët tonë, me dash, kanë kapacitet. Po e kanë shkrujt me mballë, si e i Kriden Smeta, dhe kjo sot e kishtë shkrujt me mballë, po. To nuk janë të mira, se nuk ecet para kështu. Dëmtohet gara, dëmtohet çdo gjë. Në javën e 30, Drita luan derbin e qytetit me Gjilanin, ndërsa Feronikeli e pret Prishtinën. Atmosferë fantastike në Gjilan, trajner, besoj një panoramë e bukur për futbollin tonë. 4 golat shënuara në fund gëzohen Gjilanasit që i afrohen maksimum titullit. Ashtu besoj se e kanë merituar këtë fitore, e pam nga këto storjet se Feronikli ka ardhë të mbrojt dhe me kundërsulme, dhe të thotë, sikur që pam në atë zonën e sulmit, Drita gjithmonë ka qenë me 5, me 6 lojtarë, dhe të thotë, gjithmonë ka pas aksionet, qof nga ana e djathtë, qof nga ana e majtë, ka pas shumë raste, mirë po, kjo është në futboll kur të sulmojsh me një kundërsulm, ku në minutën, në pjesën e parë shënuan gol Feronikli, mirë po prapë se prapë Drita nuk u dorëzua, dhe të thotë, filloj me atë karakter në 46 minutë, me atë disiplin, me atë vetë besim, dhe e pam ku e barazoj në 62 minutë, ku gjithmonë pam shumë aksione të bukura, me shumë raste, ku e pam edhe në golin e tretë, golin e dytë, do më thonë, ku erdhë në minutat e fundit, ku gjithmonë thojmë që ajo ekipë e cila është e pregaditur shumë mirë, gjithmonë Batica nuk ka, gjithmonë koncentrimi është nivel të lartë, ato e pam të Drita ku vazhdun me një ritëm të lartë, ku e pam një gol në 89-in, e gjithashtu edhe në 91-in minutë, dhe të thotë plotësisht Drita e ka merituar këtë fitore, ku kompliment dhe të thotë çdo aspekt, në aspektin atmosferës, jashtë fushës, në mbrendi, fair play ka qenë nivel të lartë, mirë po mund të them të çdo trener ka drejt të ankohet, dhe të thotë mas humbjes, mirë po prapë se prapë gjithçka ka qenë në rregull dhe mendimi im është që Drita e ka merituar këtë fitore. Genc, beson që lufta në fakt titulli do të vendoset në xhiron e fundit, apo më herët ndonjë prej skuadrave do ta fitojë atë? Më herët mund ta fitojë vetëm Drita. Edhe mund ta fitojë Drita, por do të jetë shumë e vështirë sepse tani në xhiron e radhës ka derbi ndaj Gjilanit dhe gjithmonë në derbi nuk dihet rezultati përfundimtar, nga se është i paparashikueshëm, por edhe ndeshje tjera Drita i ka mjaft të vështira. Ngjashëm edhe Prishtina ku do të takohet me ekipet shumë të mira që kanë bërë lojë të mirë, me Lirin, me Dritën në fund,
ku ndoshta edhe mund të shohim një finale të madhe në ndeshjen e fundit. Por deri në atë moment të dy ekipet nuk guxojnë të gabojnë, duhet të futen në ndeshje me një presion më të vogël, jo presion të madh, pavarësisht rëndësive të lojëve, sepse ne pam edhe ndeshjen sot ku Drita ndoshta u fut në lojë me një ngarkesë pak më të madhe, derisa Feronikli ishte pa ngarkesë. Luante lojën e tyre, cilën e ka bërë gjatë këtyre ndeshjeve të fundit, nga se ma nuk kishte ambicie që të luftonte për krejun e tabelës. Dhe Drita ishte në presion të arrinte deri te goli i parë. Edhe më shumë u fut në presion kur psu në gol. Ishte goditja e parë, rasti i parë kur përmes ekranit pash portierin e Dritës dhe pikërisht atëherë edhe psu në gol. Kështu që ndeshje e mirë, Drita po luan mirë, nëse vazhdon kështu do të jetë në kandidati kryesor që në fund të shpallët e para, sepse edhe lojt po i bën mjaft mirë, ku po sulmon me një numër të madh futbollistëve dhe në mbrojtje. Shohim çdo krosim janë zonë minimalisht 4-5 futbollistë. Po, ashtu, do të thotë ka zhvilluar ndeshje të mira ku tamam po tregon një fytyrë, karakter fitues dhe unë besoj që do të jetë shumë e rrezikshme deri në fund, por nuk duhet ta anashkalojmë edhe Prishtinën me një ekip me përvojë që nuk do të lejojë gabime deri në fund. Atëherë regjia do të na shfaqë në ekran momentin e penaltisë ku skuadra mysafire u ankua shumë me pretendimin se nuk ekzistoi. Lus regjin që ta lë disa herë të përsëritur dhe të krijojmë një ide më të qartë ne në studio dhe ata që janë duke na shikuar. Zotri Duraku, çfarë mendon, është një prekje pa qëllimshme e topit me dorë, e cila megjithatë vrehet, duhej ndalur kjo penalti sipas teje? Ashtu është një prekje pa qëllimshme, do të thotë lojtari është koncentruar plotësisht në drejtim të topit. Mirë po gabon? Ashtu të gabon dhe mirë po çdo prekje në 16 në mrendi është do të thotë është dakord që penalti të jetë, edhe mendoj se me drejt është mirë, po nuk ka qenë dora do të thotë në drejtim të topit. Mirë po faktikisht është ligj domethënë sot në futbollin modern që çdo prekje në mrendi mund të dekartohet penalti. Në fakt ligjet kanë ndryshuar dhe kanë përshtypjen që jo çdo prekje. Genc, beson që ishte kjo penalti? Po besoj që ka qenë penalti, se nëse futbollisti nuk do ta prekte topin me dorë, atëherë topi ka pas mundësi që të shkojë tek futbollistët e Dritës mbrapa që janë ata dy. Por nëse nuk do ta prekte, kishte mundësi që futbollistët ta kenë topin në zotërim dhe të shënonin gol. Unë po mendoj që gjyqtari me drejt ka referu penalti, sepse i ka vrejt dhe futbollistët që janë pas atje të Dritës, dhe ka mundur që topi të shkojnë në drejtim të tyre në mënyrë që të rrezikonin. Por mendoj që për mendimin tim kjo është penalti. Trajner, si vlerëson deklaratat e Starovës pas ndeshjes, deklaroi që trajneri bëri një gjykim tendencios dhe në fakt i ndihmoi Dritës për të arritur këtë fitore. Po ashtu është, unë thash në fillim që çdo trajner ka drejtë ankohet, do të thotë mas të rezultatit negativ, sidomos me një rezultat të pjesës parë, si kanë avantazh 1-0, do të thotë dhe totalisht në pjesën e dytë gjithçka ndroi në favor të Dritës dhe mendoj se ka drejt trajnerit të ankohet se gjithçka ka qenë fajtor, do të thotë referi. Mirë po në këtë aspekt mund të them që fajtor nuk është as pak të referi, gjithçka ka qenë në rregull, gjithçka që ka qenë atraktive, do të thotë nga ana e Dritës, fenomenale. Mirë po unë thash që me plot merit, domethënë nuk përshot arsyeshme të ankohet trajneri çka ka pas aty, diçka jo reale, do të thotë gjithçka ka qenë në rregull, plus se ka pas, do të thotë ka qenë avantazh, do të thotë me 1-0, ka mujt të në aspektin taktik të ndroj diçka, të mbrojet rezultatin dhe me kundërsulme të vi. Mirë po prapë çdo humbje është e prekshme, do të thotë, dhe besoj se trajneri pak me disa adrenalina të larta ka fol mas ndeshjes, ku e njohim trajnerin që dhe nuk i ka pas hije të fol kështu të mas ndeshjes, ku edhe dim se që sa që 6 ndeshje është Feronikli, 5 barazime, edhe 6 është me humbje, do të thotë është për kritik, do të thotë Feronikli, dhe besoj se do të korrigjohen nga kjo ndeshje ku i pret një derbi i madh kundër Prishtinës në ndeshjen e ardhshme. Besoj më mirë është të korrigjojnë këto gabimet kundër Dritës dhe të koncentrohen në ndeshjen e ardhshme se të jepen këto kritika kështu të jo të vëmendura. Çfarë mund të thuash për kritikat e Starovës? Në fakt njihet bobi, siç quhen në Shqipëri, edhe në superiore për deklarata të tilla. Po, tha dhe trajneri që
ata kanë të drejtë të ankohen, sepse edhe pozita e tyre ju lejon që të ankohen në gjëra të tilla, por nëse edhe drita nuk do të merrte rezultat pozitiv në këtë ndeshje, me plot të drejtë dhe trajneri Jusufit do të ankohej në zhagitjen e futbollistëve të Feroniklit, nga se çdo i dyti duel futbollistët e tyre merrnin shumë kohë, çdo duel 2-3 minuta i merrnin, ndoshta disa prej tyre kanë qenë edhe ndërhyrje që futbollistët kanë qenë të lënduar. Në fakt, Nikli ankohet që edhe goli i parë ishte pozitiv jashtë loje dhe foul, megjithatë në këto pamje që nga ky kënd i kamerës nuk është se shihet mirë, po Genc? Po, nuk e di, edhe unë kam disa dyshime të mia tek goli i dritës, do të thotë tek goli i Bujar Shabanit, por nuk mund të them diçka më shumë nga se nuk e kemi. Regjia, nëse kemi mundësi ta shkputni atë moment ta shohim edhe një herë, edhe pse nuk është se shihet qartë. Nuk shihet qartë, për këtë nuk guxoj të deklaroj diçka më shumë, por më duket se ka qenë ndoshta një hap më përpara Bujar Shabanin në momentin kur ka krosu futbollisti tjetër i dritës. Tash nuk kemi pasur kamera më shumë që të shohim, po nga këndvështrimi që unë kam parë, atëherë mendoj që një hap ka qenë Bujar Shabani në pozitë jashtë loje. Trajner, gjithë thonë që Nikli duke parë potencialin në skuadrës meriton të jetë më lart dhe kanë përshtypjen që plasmani në vendin e 8 është zhgënjës për ekipin nga Drenasi. Po ashtu që do të thotë ndrimi i trenerave nuk po reflekton mirë te Feronikli, e pam në fillim ke trener Ismet Munishi, do të thotë më vonë erdhë treneri tjetër nga Shqipëria, ato treneri tjetër ashtu dhe peshojmë që nuk po bin gjëra pozitive se cilë trener sikur që thamë ka filozofinë e tij të lojës dhe pam që Feronikli kur qysh nuk po mundet të përshtatet filozofia e trenerit dhe lojtarëve, do të më thotë nuk ka një lojë kompakte, do të thotë nuk po peshojmë humbje të shpejtë të topit, do të thonë nuk po mujna po më befason Feronikli se si 2-3 pasime nuk po mujnë të jenë të sakta, do të thotë dhe peshojmë një Feronikli ku po mundohet të luaj me një lojë me kundërsulme ku nuk është parapame, do të thotë ku e dim se Feronikli ka një bagazh të madh të lojtarëve, do të thotë ku e meritojnë një respekt të lartë, ku kanë prit shumë në pjesën pranverore të sezonit që Feronikli të jetë are fort për Dritën dhe Prishtinën, mirë po prapë kur qysh mu këndell dhe besho që dita ditës është duke shkuar te poshtë. Falë Zoti që liga veç po përfundon dhe ka pas disa pika në fillim se t'i shenë diferenca ndërmjet e këshim pa Feroniklin konkurent për ramjet e ligës apo për bagazh. Regjia na njofton që kemi gati momentin e golit të parë të skuadrës së Dritës, në fakt golit të barazimit që i parapriu asaj përmbysje. E si që thash, shfaqet më vonë futbollisti që shënon golin, Bujar Shabani, hapet kamera më vonë dhe nuk kemi mundësi të japim një gjykim drejt. Nga kjo që shohim në ekran, edhe pse duket që është pak më i avancuar, megjithatë nuk besoj që mund të japim një konkludim më të drejtë se ishte apo nuk ishte pozitë jashtë loje, megjithatë skuadra nga Drenasi aludon që në këtë moment u dëmtua edhe po ashtu, edhe në momentin e penaltisë. Atëherë regjia më njoftoi kur e kemi gati edhe sfidën mes Prishtinës dhe Llapit. Nuk e di nëse është gati. Genc mund të nisim të komentojmë edhe sfidën e zhvilluar mbej sot 3-2, një fitore e ngushtë e skuadrës së Prishtinës, e cila megjithatë deri në fund të takimit po fitonte 3-1. Po, Prishtina nuk lejoj që të gabojë në këtë ndeshje, edhe pse 2 ndeshjet e fundit i fitoi me rezultat minimal 1-0. Gjithashtu në këtë kampionat Prishtina nuk ishte shumë bindse sa i përket të rezultateve në ndeshjet që ka zhvillu, nga se shpesher kemi pa që me 1-0 ka fitu... Me 3 skuadra në fundi tabel, Flamurtarin, Besën dhe Vllazin ka marrë fitore minimale me nga 1-0. Po, dhe normalisht në qovë se një ekip është kandidat kryesor apo potencohet edhe nga të tjerë dhe marrin trajner me përvoj, ka futbollist me përvoj dhe të fitojnë ndeshje me 1-0, atëherë nuk lën përshtypje se ajo në fund do të del kampion. Por ne në të kalumin kemi pa shpesh herë që Prishtina kishte fituar ndeshjet me 1-0 dhe në fund është shpall kampion. A do të jetë ashtu edhe në këtë stinon nuk do të dihet deri në fund, por mënyra se si po lun Drita dhe po shënon nga 3-4 gola në çdo ndeshje, atëherë lën që
kuptojmë se Drita është ndoshta në një nivel më përpara se sa Prishtina. Ne kemi parë ndeshjet e Dritës, ku edhe më herët e thash se niveli futbollistëve të Dritës, sidomos ajo mesit fushës, është teknikisht më përsosur se sa e Prishtinës. Derisa Prishtina është një ekip me fizikus më të madh, ku ndoshta janë më të ngathët në lëvizje, por përvoja atyre në ndeshje po lën tregoj se janë vërtet futbollistë nivelit lartë, ku vendosjet e tyre në për pjesët e fushës janë në kohën e duhur dhe në momentin e duhur, kështu që edhe rastet për gol po i shfrytëzojnë dhe nuk po lejojnë që t'ju ikë asnjë krosim, asnjë pasim në drejtim të sulmuesve, dhe gjithashtu në fazën e mbrojtjes nuk po lejojnë asnjë gabim mbrojtësit me përvojë currje dallku, gjë që po e bën një Prishtinë të fortë dhe mjaft konkurruese deri në fund bashkë me Dritën, që nëse do të jetë ndeshja e fundit, ajo që do të përcaktoj fituesin e kampionatit, do të ketë një ndeshje shumë të fortë, një përballje gjigantësh, mund të them. Një finale spektakolare e kampionatit do të ishte. Trajner, duke parë fillimin e pranverës nga skuadra e Prishtinës, mori edhe leadershipin, megjithatë pas shumë gabimeve lëshoi atë dhe presja që pas javës së 29 të jetë 3 pikë prapa Dritës. Po shikoni, Prishtina që dhe i boni disa gabime radhas, 2 humbje dhe një barazim, do të thot faktikisht është tash mas Dritës, do të thot ku ngec 3 pikë. Në qoftë se shikojmë 2 elementet, Prishtina ka rezultate pozitive, mirë po në qoftë se shikojmë në anën tjetër në fushë, loja nuk është atë nivel të lartë të Prishtinës, do të thotë ku kemi probleme, ku po anashkalohet mesi fushës, ku thojmë se mesi fushës është zemra e ekipës, do të thotë peshojmë se gjithmonë Prishtina po luan me topa të gjatë, do më thonë nuk është ai mesi fushës i cili është lidhse ndërmjet repartit mbrojtës dhe repartit sulmues. Për atë arsye nuk mund të them që Prishtina po luan një lojë të bukur apo një lojë atraktive, mirë po prapë pam një Prishtinë sot e cila vendosi lojën në ndeshjen, do të thotë në pjesën e parë, ku pjesa e parë u kry 3-1, do të thotë Prishtina nuk po lën të befasohet, mirë po prapë ne dëshirojmë të shohim një Prishtinë të vërtetë, pa marrë parasysh që janë rezultatet pozitive, mirë po dëshirojmë të shohim një Prishtinë ku jene mësuar, gjithmonë të shohim një Prishtinë me një lojë agresive, me një lojë dinamike, me shumë raste në fushë, mirë po atë Prishtinë fatkeqësisht deri tash nuk po shohim. S'di si do të rrjedh më tutje, mirë po prapë Prishtinën është duke përcjellur pak fati, ku rezultatet janë pozitive, mirë po nëse shikojmë dallimin ndërmjet Dritës dhe Prishtinës, mund të them nga ka ndihmë që Drita është duke luajtur futboll më të mirë se Prishtina. E ka penalizuar gjithsesi edhe infrastruktura, nuk luan si vendese, i luan gjitha ndeshjet pothuajse si mysafire në pej. Genc, një koment për Llapin, mbetet i 4-ti dhe larg vendit dytë. Po, Llapi mbetet i 4-ti, mbetet pa dalë në Evropë, mbetet ndoshta me një lojë. Sezonin e kaluar në fakt ishte edhe më afër, pasi që luajti finalin e kupës, ndërsa këtë edicion por në Llap ndodhen disa gjëra që më mirë i din vetë trajneri edhe kryesia e klubit, se ne u mësuam me Llapin, me lojnat e mira që zhvillonte ajo, sidomos në stinorin vjeshtor, ku ishte bindshëm, mund të themi, ekipa cila bënte lojën ndoshta me vëllimin më të lartë, shumë dinamik, shumë pasime, shumë goditjen, por në pranverë ndryshoi krejtësisht. Tash nuk do të hyj me ato deklarata që i kam dhënë edhe në të kaluar, me shkarkimin e ndihmës trajnerëve e të tjera, por një presion i madh tek futbollistët e Llapit, mendoj, e ka bërë që ata të mos jenë në nivelin e njëjtë deri në fund të kampionatit, dhe kështu nga ndeshja në ndeshje filluan të dështojnë, të mos jenë ata që u mësuam t'i shohim dhe kanë mbetur poshtë. Llapi sot ndaj Prishtinës nuk kishte se luajti dobët, ajo luajti mirë, shënoi edhe 2 gola nga ndërprerjet, por nuk kishte ndoshta Llapi i cilën është dashur që ta fitoj atë ndeshje apo të rrezikoj dhe të bëj atë lojën me pasime, atë lojën me krosime, me goditje në port, por e dim që motivi tashmë ka rënë tek ata futbollistët. Gjithçka është ndryshe, sigurisht. Do të shohim materialin, e kemi tani dhe më pas do të kthehemi këtu me diskutimin. Prishtina e ka fituar derbin e gjirës në 29 në Vala Super League, pasi mposhti Llapin në pej me rezultat 3-2.
Me këtë triumf, skuadra Mireliosës ka vazhduar garën me dritën për titullin e kampionit. Bardhë e Kaltërit përveç që shënuan 3 gola, krijuan një mori rastësh tjera shënimi, por sulmuesve nga kryeqyteti u mungoi koncentrimi për ta përfunduar ndeshjen më herët. Në anën tjetër, të Llapi u vrejtën shumë mungesat e lojtarëve, sidomos në repartin e mbrojtjes. Prishtina shumë mirë hapi ndeshjen dhe kaloi nëpërsi qysh në minutën e parë me golin e Ahmed Januzit. Megjithatë nuk kaluan as 5 minuta të plota kur Mentor Zhdrella nga quajtja e lirë arriti të barazojë rezultatin në 1-1. Në minutën e 13, Debati Curi pati rast të 100%, por nuk shënoi nga kjo pozitë. 8 minuta më vonë, Arb Rozja bukur të bërtoi nga krahu i majt dhe me goditje precize bevasoi Arben Beqirin, duke rikthyer përsinë e Prishtinës këtë herë në 2-1. Në minutën e 32, Mankenda Jushmang Eminit pasoi bukur për Januzin, i cili shënoi për 3-1. 5 minuta më vonë, Ahmed Januzi kishte rast të artë për ta kompletuar trikun, por nga kjo pozitë ideale gjuajti jashtë portës. Në minutën e fundit të pjesës së parë, përsëri në skenë doli dyshja Hoxha Januzi, por sulmuesi i Prishtinës edhe njerë nuk u tregua i vëmendshëm sa duhet, kështu që pjesa e parë u mbyll 3-1. Në 45 minutat e dyta, ekipi Josës krijoi edhe 5 raste të 100%, të cilat mbetën pa u konkretizuar. Fillimisht Ergyn Ahmeti, i vetmuar nga 5 metra, nuk arriti ta mposhtë Beqirin. Në vazhdim ishin minutat e Llapit, të cilët rrezikuan portën Prishtinase me anë të Dardan Jasharit dhe Gentret Bekollit, por rezultati mbeti i pandryshuar. Sulmuesi i Prishtinës Ahmed Januzi përsëri doli në rast të mirë, por gjuajti plagësht. Arb Rozja ishte i pandalshëm edhe në këtë ndeshje, pas aksionit të tij Khalid goditi, por Beqiri priti e në topin e dëbuar reagoi ngathet Fetaj. Rasti i radhës ju tregua zëvendësuesit Khalid, por as ky nuk shënoi. 3 minuta para fundit, Zhdrella mjeshtrisht ekzekutoi goditjen e dënimit, qëlloi traversën e topin e dëbuar në rrjet e dërgoi Altin Merlaku, i cili ngushtoi përsinë 3-2 dhe i bëri minutat e fundit interesante. Sidoqoftë, në kohën e mbetur, Prishtinasit arritën të kontrollojnë topin dhe e mbyllën ndeshjen në të mirë të tyre me rezultat 3-2. Duhet marronim ndeshjen shumë më përpara. Duhet të qetësonim skuadrën dhe normalisht nga humbja aty në rasteve erdhi dhe tërësnia jonë në fund ndeshjes, 5 minuta e fundit, gjë që ne kemi provu një herë në ndeshjen me Vllaznimin. Po mendoj që ne ta pranuam gola shumë herët, bëm gabime në raportin defanziv, duke ditur se kena pasur mungesat kryesore të këtë kampionatit. Lojtar kryesor është Ilir Blakçori, një pozitë cilën nuk mund ta mbuloj çdo lojtar, dhe vrejta e mungesat patëm gjece në raportin defanziv në krahun e majt. Pastaj Exosinonin në qendër mbrojtësi, i cili na mungoi, Kushtrim Shambanin në mesfushor defanziv, mendoj që ndesha e cila ishte do të penalizuar me lojtar me kartonat kuq që na munguan sot. 4 gjiro para fundit, Prishtina mbetet në pozitën e dytë me 3 pikë më pak se Drita, e në ndeshjen e radhës skuadra nga kryeqyteti është mysafire e Feronikelit. Në anën tjetër, Llapi zbret në pozitën e 4 me 45 pikë, sa ka dhe Drenica e vendit të 5 e takimin e radhës skuadra e Batatinës e pret Drenicën në shtëpi. Koha ka fluturuar, shikues të nderuar, 21:05 minuta, shohim palët rivalet javës së ardhshme, pasi që komentuam këtë sfidë paraprakisht. Spikat sigurisht derbi mes Gjilanit dhe Dritës, megjithatë meriton vëmendje maksimale dhe sfida mes Feronikelit e Prishtinës. Regjia do të shfaqë në ekran shumë shpejt edhe klasifikimin në fakt palët rivale. Këto janë Iria Trepça 89, Gjilani, Drita, Feronikeli, Prishtina, Llapi, Drenica, Vllaznia, Vllaznimi dhe Besa Flamurtari. Genc, 3 sfida meritojnë vëmendje maksimale në Gjilan, Drenas dhe në Pej, megjithatë duke qenë nga Gjilani. Na trego pak për derbin si po pritet, shpresojnë skifterat që t'ja humbin titullin Dritës? Ashtu po shpresojnë, por gjithmonë derbi është i paparashikueshëm dhe gjithmonë ky derbi ka qenë i zjarrt. Një javë para apo një muaj, 2 javë
para dhe pas çdo ndeshje është fol për këtë derbi, po unë po mendoj se tashmë ka ardhur koha që vëmendja të përqendrohet në fushë tek futbollistët dhe jo tek tifozërit. Ato dyja, intelektualët dhe skifterat, e kanë dëshmuar veten. Prej pas luftës deri më tani do të vazhdojnë me dëshmu veten, por ne që shohim futbollin nga jashtë, dëshirojmë që të fokusohemi më shumë tek ndeshja, tek ajo se çka do të tregojnë futbollistët në fushë, pra vëmendja të jetë e përqendruar pikërisht aty, e që unë besoj se do të jetë një ndeshje shumë interesante, nga se asnjëherë kur janë përballë të dy ekipe nuk ka pas kalkulime. Nuk është fol asnjëherë se njëra tjetrës do të jalshoj apo qysh jemi ne të themi këto gjëra, edhe në qytetin tonë nuk është bë fjalë asnjëherë për këto gjëra. Dhe është një derbi që do të ketë vëmendjen e gjithë dashamirëve të futbollit, jo vetëm në vendin tonë, por edhe në rajon. Feronikli Prishtina? Po, kështu të Feronikli Prishtina, ta shpeshojmë që Prishtina me një fitore të mrekullueshme do të thotë me një mendoj se do të kyçet, do të vazhdoj me rezultate pozitive, të kyçet në pjesën e epërme, të bëj përballë dritës, do të thotë të përcjell dritën, dhe mendoj se do të vazhdoj me rezultate, kurse Feronikli mas këtyre 6 lojve 5 barazime dhe një humbje, besoj se do të këndelen sa më shpejt të bojnë përballë Prishtinës dhe të befasojnë, do të thotë të jetë një kampionat shumë më interesant, pres që Feronikli diçka të bëj Prishtinës, mirë po prapë sa do të përgatiten në çdo aspekt, e sidomos në aspektin psikologjik, mas këtyre 6 ndeshjeve të shohim se çka do të bëj trajneri, a do të befasoj Prishtinën që Prishtina të befasohet në këtë Giron e 30. Atëherë, regjia kalojmë me njerë dhe me rezultatet dhe klasifikimin e ligës së parë, ku skuadra e Ballkanit vazhdon marshin drejt Superligës. Fush Kosova, Bashkimi 2-0, këto janë rezultatet, Dyguriku Ajvalia 2-0, Onyx Traveci 2-0, Vitia Ramistadiku, po ashtu 2-0, Trepça Keku 1-2, Vushtria Kika 4-1, falni Dugagjini Ballkani 1-2 dhe Ferizaj Kosova e Prishtinës 3-0. Do të shojmë tani edhe klasifikimin ku skuadra nga Suhareka, pra Ballkani është në vendin e parë, ndërsa në pozitën e dytë mbetet ekipi Kekut. Shojmë diferenca pikëve është vetëm 1, 60 Ballkani, 59 Keku, në vendin e tretë Vushtria me 56, i katërti Ferizaj me 50, ndërsa tabela pasohet nga Onyx, Fush Kosova, Vitia, Bashkimi, Dyguriku, Dugagjin, Ramistadiku, Trepça, Raveci, Kika Ajvalia dhe në fund Kosova e Prishtinës. Me ka që përmbyllim shikues të nderuar futbollin vendor, ju falenderoj shumë që ishit sonte me ne, shpresoj që të jemi këtu më shpesh. Faleminderit. Atëherë tani kalojmë te një blok marketingu për të rikthyer më pas me sporte tjera.